sa herë ke folur për këto lloj problematikash, dhe deri diku mund të jetë krijuar edhe perceptimi që ju gjithmonë ankoheni, nuk kënaqeni asnjëherë, që nuk po i përthithni siç duhet politikat e qeverisë, të paktën në sektorin e blegtorisë për cilin po flasim. Sa të pritshme ishin këto shifra për ju? Në fakt, më mirë të perceptoj, sigur unë jam i pak naqëri dhe ato shifra mos të ishin ato që ju lexuat, edhe do ishin gjithë lumtur, por në fakt, ato shifra që ju lexuat, që ju referuat si burim i Ministrisë së Bujqësisë, gjithmonë. Në fakt, nëse do t'i referohemi, statet janë pothuajse të njëjtat shifra, në cilat i statet ka publikuar 10 në 2020-ën, në 2021-in, të cilat tregonin në 4 vitet e fundit një trend shumë rënës deri në nivelet për 2022-in, kërkojnë dijes për fjalën do përdor, po gati dhe shparosje të blegtorisë. Për herë të parë Shqipëria u përball vjet në 2021-in me mungesën e mishit të qingjit apo të imtave për mish, për arsye që nuk ishte ndodhur ndonjëherë në këto 30 vite, për arsye sepse numri i tyre gati ka kaluar në përgjysmim. Po më thua që nga krahasimi i shifrave të 2020-s, 2015-2020 që kemi në studio, 2021-shi, 2022-shi që sa po ka nisur, tregojnë që trendi është shtuar, është theluar kjo rënje? Atëherë, ne do presim publikimin e dhënave në qeshor nga Instat, dhe në fakt do t'i vërtetoj këto që ne po thëmi sot. Në fakt, 2022-shi është viti po thujse me i vështirë në këto 30 vitet e fundit në të cilat blegtoria, edhe bujqësia, po blegtoria në qenë se po flasim, po hasë vështirësi shumë të mëdha. Mos të harojmë të ushqyrit dhe kashve, janë bërë gati e pamundur nga fermerët sot që flasim, pasi lëndët e para, kryesisht drithrat, për blegtorin janë shtrenjtuar gati me 2 fish. Pra, nëse një kuintal misër kushtonte maksimumi në 35.000 lekë të vjetra, sot e ke 55 deri në 60.000 lekë të vjetra për kuintal. Po ashtu edhe soja, elbi, e kështu me radhë gjitha. Mos të harrojmë se para pak ditësh, edhe tani që po flasim, është duke u mbjell misti, të cilat ka një kosto të shumë të rritur të çmimit naftës, të parave, të plerave ushqyes për tokën, edhe kështu me radhë. Mos të harrojmë që blegtoria është nga ato sektorët të cilët bën edhe bujqësinë, edhe blegtorinë.